Rekord audiencë mbrëmjen e së dielës dhe rekord klikimesh në YouTube për programin X Factor. Që në natën e parë në audiencë për kryeqytetin produksioni më i ri televiziv shënon gol. 73% e shqiptarve kanë ndjekur këtë të diel X Factor duke konfirmuar suksesin e patentës edhe në Shqipëri. Nuk ka probleme të madhe për punën, mbasi puna të bërë me kaq shumë dashuri, me kaq shumë pasion, edhe me shumë energji ti investuar nga gjithë stafi, nga gjithë skuadra jone jashtëzakonshme këtu në klan, kur ti merr një feedback kaq pozitiv. Të gjithë luftojmë për këtë gjë, të kemi një shikueshmëri sa më të lartë. Jemi të kënaqur që ky program është ndjekur dhe i falenderojmë të gjithë ata që vendosen të ndajnë kohën e tyre me ne. Edhe jemi të bindur që është ndjekur nga një target group shumë i gjerë, sepse vetë programi është gjithë përfshirës, është një program të cilin mund ta shohin dhe të kënaqen fëmijët, por mund ta shohin të rinjt, sikundër prindrit e tyre deri në natën e gjyshrit. Vetëm në natën e parë 140.000 klikime u regjistruan në faqen e Facebook dhe në YouTube të X Factor, një shifër që në 4 ditë u dyfishua duke arritur në 300.000 klikime. X Factor vazhdon historinë e suksesit edhe në Shqipëri dhe nga Londra indikacioni parë që na është dhënë neve ka qenë: ky do të jetë formati hit edhe në Shqipëri. Të vazhdoj të shpërndaj ashtu siç duhet gjeografikisht hartën e suksesit të këtij programi edhe në një shtet të vogël si Shqipëria. Në qoftë se kjo është mbritur dhe publiku thot nëpërmjet shikueshmërisë dhe nëpërmjet klikimeve që është një program i cili meriton të ndiqet, ne jemi shumë të shpërblyer, jemi shumë të gëzuar, por e bën në të njëjtën kohë më impenjative punën tonë. Mbrëmja e parë audicioneve prezantoi 3 kategori zërash sipas patentës: ata që u refuzuan nga juria, ata që fituan, entertainers si rasti i Hazizit, një nga personazhet më simpatik të programit dhe një ndër më të pëlqyerit dhe më të klikuarit në YouTube. Hey! E ke di një talent. Hey! Dhe se unë nuk po da them. Faleminderit, do të mirpresim. Do numuroj minutat deri atëherë. E ke ti një talent. E ka lojë fatin. Ky ishte vetëm fillimi i programit, i cili pritet të kulmoj me skenën e madhe të netve gala në teatrin e televizionit Klan, ku për 16 javë do të ndiqni finalistët fitues në 4 kategori: 4 djem, 4 vajza, 4 garues mbi 23 vjeç dhe 4 grupe. Ai që do të ndiqni në shkurt është një X Factor tjetër madhështor me një skenë të re për të cilën një skuadër e madhe po punon në Rom dhe Tiranë, e kryesuar nga skenografi Gaetano Castelli. Do të ndiqni konkurrent me performanca të jashtëzakonshme të udhëhequr në çdo skuadër nga mentori i tyre, njëri nga anëtarët e jurisë. Së shpejti do të nisë transmetimin Fan Factor, programi i parë nga perspektiva e fansave. Diskutimet në blogjet online dhe Facebook vazhdojnë. Jehona e programit ka qenë e menjëhershme. Programi erdhi në Shqipëri me një koncept të ri montazhi dhe dinamike, me një skemë jo tradicionale, duke sjellë zhurmën dhe energjinë të gjithë aspirantëve në luftë për të fituar një vend për në finale. Këtë të dielën në orën 21 X Factor do të sjellë audicionin e Elbasanit. Come to